Kaloi koronavirusin pak kohë më parë, Silvio Berlusconi shtrohet me urgjencë në spital, probleme me zemrën. Ish kryeministri italian Silvio Berlusconi është shtruar me urgjencë në një spital në Monte Carlo për shkak të problemeve me zemrën. Lajmi u dha së fundmi. Alberto Zanglion thotë se ai kishte vizituar Berlusconin të hënën dhe kishte sugjeruar që ai të shtrohej më njëherë në një spital aty pranë pasi nuk mendonte se do të kishte qenë një lëvizje e mençur dërgimi i tij në Itali. Manjati medias 84 vjeç ju nënshtrua një operacioni të vështirë në zemër në vitin 2016. Ai ka mbijetuar gjithashtu kancerit të prostatës. Shtatorin e kaluar Berlusconi u shtrua në spital pas infektimit me koronavirus. Pas daljes nga spitali ai u tha gazetarëve se virusi kishte paraqitur sfidën më të rrezikshme të jetës së tij. Berlusconi vazhdon të drejtoj partin opozitare, Forza Italia, problemet e ti me shëndetin vinë një kohë kur Italia është goditur nga kaosi politik, një parti e koalicionit është larguar nga qeveria duke e privuar atë nga një shumicë parlamentare. Gazetat kanë spekuluar se disa ligjvënës të Forza Italias mund të bien dakord për të ndihmuar administratën duke parandaluar zgjedhjet e parakoshme. Thank you.